Këto vizatime që shihni mbajmë firmën e piktorit të njërë Koli Dromeno. E veçanta e tyre është se rreth të djetë të tila, ndodhjën në dosjet personale të i Dromenos në arkivin e shtetit, ndryshën nga që mund të mendoj për pranin në institucione si Galeria Arteve. Në fakti, Dromeno jo vetëm një piktor, por edhe urbanist, arkitekt apo skenograf, ka punuar me shumë nga ndërtesa tradicionale të shkodrës së vjetër. Si të shiet nga skicat, shfaqen projekte të kafe së madhe apo gjami së parucës. Materialet tashmë kanë përfunduar restaurimin e tyre nga specialistët e arkivit. Mi disë fondit, shumë lojshmëris fondit që kishte Koli Dromeno, hasëm edhe këto vizatime, këto ishin vizatime me dorë të lirë, me laps, ishin të dëmtuara, kishin grisje, kishin rudhosje, atëherë ne menduam që këto ti regulonim paracitjen e tyre, ti ruanim sa më mirë, sepse kishin nevoj të përshtate i pak në e letërës. Por në këtë koleksion për i të dosjesh, me zitareve të idromenos apo korespondensave, e gjene dhe vizatime të pikturave të njora. Njëra për i tyre është dasma shkodrane, e cila si të ka njësur të skicojt në piktori në këtë letër. Puna me restaurimin e tyre ka qënë e veçante dhe për specialistët e arkivit, të cilët pohojnë se në këtë institucion të tila materiale janë të rrala. Janë të rrala, pra ndaj dhe ne nga përqejin kur i, i hasim edhe ushtrojmë një kujdes. Aktualishtë restauratorët e arkivit po meren me ruajtjen e dokumentave të ndryshme që i përkasin periudhës parnat shlerimit të vendit, një pjesët të cilave janë mjapt të dëmtuara.